të vi dita kur do të jesh offline. Do të vi një ditë kur të gjithë do të shikojnë emrin tënd, por do të gjejnë atë offline. Të dashurit e tu presin që ti t'i takosh atë, por ti nuk do të shkosh. Do të dërgojnë mesazhe në postën tënde, por ti nuk do të përgjigjesh. Do të presin me orë të tëra në rrjetet sociale, mirë po ti thjesht nuk do t'ju përgjigjesh. Statusi yt është offline. Atë ditë do të ndërpritën të gjithë aktivitetet tuaja, një numër të caktuar sepse je larguar nga kjo dynja. S'do të kesh mundësi të përgjigjesh në asnjë thirrje apo të komentosh në ndonjë status. Madje s'do të kesh mundësi të përmirësosh gjë apo të kërkosh falje për atë që bëre një ditë prej ditëve dhe tjetrit i bëre padrejtësi. Ti nuk do të jesh më me ne, ti je atje, në një grotë të ngushtë, pa shok, i vetëm, i mirë. Ndoshta pendohesh për veprat që të ikën, apo ndoshta ato të shoqërojnë. Ikën nga ne, dhe nga ti nuk na mbeti gjë përveç asaj që shkruan duart tuaja. Pra, ki kujdes që shkrimet tuaja të jenë vepra të mira të vazhdueshme për ty edhe në varr. Çdo njeri do të llogaritet për veprat e tij. Shpejto tani të ndryshosh dhe të përmirësosh sepse shumë thjesht tani je online. I kyçur. Nga arabishtja Irfan Yahiu. Realizoj, dija është e drejtë.